Çmimet e arit janë në një nivel rekord dhe një arsye është vendimi i mundshëm i autoriteteve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të ulur normat e interesit. Tregtarët e aksioneve supozojnë se metali i çmuar do të jetë dhe më tërheqës në të ardhmen e afërt në krahasim me obligacionet shtetërore. Bankat qendrore po dyfishojnë blerjet e arit si një mas mbrojtëse ndaj pasigurisë ekonomike globale. Kjo tendencë është veçanërisht e dukshme në Turqi, ku banka qendrore ka rritur rezervat e saj zyrtare gjatë muajve të fundit. Kjo politike ka shndruar Turqinë në blerësin më të madh të arit në botë. Të dhënat e Këshillit Botëror të Arit tregojnë se ky vend ka blerë pothuajse 45 tonë në gjysmën e parë të këtij viti, që paraqet një pasuri të veçantë strategjike. Ekspertët theksojnë se Turqia kërkon siguri për shkak të monedhës së dobët kombëtare dhe inflacionit të lartë. Rritja e këtyre rezervave është gjithashtu një element i strategjisë gjeopolitike të Turqisë, veçanërisht ndërsa ajo kërkon të bllokohet me bllokun e BRICS, që përfshin vende me ekonomi në zhvillim, të cilat po kërkojnë alternativa ndaj dominimit të dollarit amerikan. Çmimi i 1.3 oncë, pra 31.1 gram ari, u rrit në 2589 dollar në fillim të javës në bursën e Londrës, që është çmimi më i lartë ndonjëherë. Çmimi u rrit konsiderueshëm me 4% në 7 ditë. Duke qenë se në tregun global tregtohet zakonisht me dollar amerikan, dobësimi i monedhës amerikane e bën këtë metal të çmuar më të lirë në shumë vende, gjë që favorizon kërkesën dhe çmimin e tij.